Ngjyrat e pranverës në Kolonj i hodhën në Telajo. Më shumë se 20 piktor shqiptar e të huaj u bën bashk në një koloni arti. Vizituan vendet më të bukura të Krahinës dhe veprat që realizuan u prezantuan në një ekspozitë. Helidon Haliti dhe Fatmir Juka vlerësuan këtë eveniment që promovon vlerat e Krahinës dhe artit. Janë absolutisht promovim për turizmin, sepse këtu fillon magjia gjës. Këto takime që bëjmë ne janë të rëndësishme, sepse na bën të njohim një Shqipëri, cila shpesh na ik nga e përditshmja ka ngarkesat e veta. Piktori turk Atanaur Dogan ka realizuar portretin e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti, pasi sipas tij lidhja midis shqiptarëve dhe turqëve kulmon me dy personazhe, Skënderbeun dhe Ataturkun. Resmini japmiş olmam. Në fakt mund të pikturoja natyrën për këtu pash njerëz heronj dhe vendosa të pikturoj një hero. Ne turqit kemi të përbashkëta me ju shqiptarët. E dy njerëz që na bëjnë bashk janë Skënderbeu dhe Ataturku. Vendosa të pikturoj Skënderbeun sepse pash vërdall në Shqipëri, por dhe këtu në Kolonj se emri i tij përmendej shpesh dhe doja të përulesha ndaj kombit tuaj dhe popullit tuaj, duke pikturuar atë që është e rëndësishme për ju. Ndaj pikturova Skënderbeun. Jorge Corpuna nga Peruja është tërhequr nga fushat e Kolonjës, punim të cilin e ka sjellë me ngjyra të shumta. Kolonja pothuajse çdo vit tërheq piktor të shumtë, duke e kthyer tashmë një event të tillë si traditë.